është thirrur në gjyq nga Sajmir Kodra, e zbulon Egla, po flas me avokaten. Në post Big Brother Egla ka treguar nëse është thirrur për gjyq nga Sajmir Kodra, ashtu siç u përfol pas deklaratave të saj brenda Big Brother. Egla tha se ende nuk është thirrur, por është gati dhe po konsultohet me avokatën e saj. Akoma nuk kam një thirrje për këtë, nëse do të vi, e mirëpres, do të jem gati. Jam duke folur me avokatën aktualisht, jam munduar të mos e shtyja të ura të brënda, mënyra si që përdor për lojë, sinqerisht, nuk më frigonte, por më jep të angth. Gjëja më rëndësishme është emocioni më i fortë që unë kam patur, ka qenë mami im në shtëpi, apo e mendonte se mua mund të më fusin në burg, më tha tekstualisht sa po kam dalë, çfarë u bë me atë rastin, do të fusin apo jo në burg? Dhe unë i thash, mos ki më rak, rrije qetë, sepse asgjë nuk do të ndodhi.